Sindikata Bashkuara e Arsimit sërish ka kërkuar që shuma prej 100 eurosh si mbështetje nga qeveria të vazhdohet edhe në muajt e ardhshëm për të gjithë të punësuarit në arsim, derisa të implementohet ligji i pagave. Kjo sindikat thotë se veprimet sindikale do të jenë të pashmangshme pas datës 20 prill. Sindikata Bashkuare e Arsimit ka paralajmëruar sërish greva në të gjitha institucionet e arsimit dhe ato të kulturës pas datës 20 prill. Kjo pasi, sipas kryetarit të zbashkut Rahman Jasharaj, ende askush deri me tani nuk i ka dëgjuar kërkesat e tyre. Jasharaj pret që kërkesat e tyre të plotësohen në mënyrë që mos të vihet deri në atë situatë. Pra ne kemi kërkuar këtë mbështetje, gjërsa nuk fillon të implementohet ligji dhe punëtorët të marrin pagat me atë ligjin e pagave. Kjo nuk po ndodh dhe prandaj ne e përgëzojmë se ka bërë një aptil, por i kemi thënë edhe publikisht, nuk ka bërë asnjë hap për të realizuar kërkesat tona. Ai ka kërkuar që përfaqësuesit e sindikatave të jenë të kyçur e të barabartë në procesin e përgatitjes së versionit të ligjit për paga. Kur sindikatat me argumente në Këshillin Ekonomik Social kanë afruar argumente se ajo vlerë është e pakët, tani ata kanë thënë kjo juja është e juja, e jo në është kjo dhe atët vetëm e aprovuan edhe e shpallën pagën minimale. Nëse mendojnë me bëllë me ligjin e paga kështu, leta dinë se sektori arsimit do tjetë, po të filloj greva, atër nuk dhjetë kur përfundon. Kurse Ministria e Arsimit, Arbëria Nagafci, ka reaguar në lidhje me paralajmërimet e zbashkut për greva. Nagafci thot se qeveria Kosovës po punon shumë dhe grevat e protestat janë të panevojshme për shkak të humbjeve në mësim të nxënës.